Mes listës së vendeve që pëlqejnë më së shumti nga pushuesit është edhe qyteti juglindor i Pogradecit. Mes motit të freskët, fshatrave piktoreske, ushimit dhe liqenit që tashmë është në listën e trashëgimive të mbrojtura nga UNESCO, kanë zgjedhur të pushojnë grup mosha të ndryshme. Kemi dy javë, jemi të kënaqë, ka klimë shumë të mirë, ne vim për vit, kemi marrë dhe një shtëpi këtu, dhe kështu që për vit pushimet në Pogradecit. Me maskë ruaj shëndetin ti, ruajmë nga të tjerët, në qëfëse s'kan maskë, unë kam maskë dhe ruajmë për vetën time. Pogradeci nuk ka zhgënjur as pushuesit nga vendi fqinj i Maqedonisë së Veriut, që edhe për këtë verë kanë zgjedhur qytetin e vogël për shumë të pasur për të kaluar pushimet. Po Pogradecin neve nuk e kemi zgjedhur në vitin të parë si mjet, kemi ardhur çdo herë Pogradec, imi të kënaqur, çmimet janë të mira. Pogradeci për neve shumë i bukur. Unë Pogradecin e vizitoj 4 herë në vit. Duket se pandemia ka dhënë efektin e dëshiruar. Në Pogradec, numri i pushuesve është rritur krahasuar me atë të një viti më parë. Kam dy javë, pasa ka bukuria, shumë mirë, japë, si duket, larkësia banë punë e vetë, po dhe të tjerë, zbatojnë. Plazhet që ofron via liqenore nga linje deri në tushemisht, këtë vit janë ridimensionuar, që së pari të ofrojë më shumë hapësira për pushuesit në mënyrë që të ruhet distancimi social. Bashkia Pogradecit pohon se hapësira të komoduese gjatë fundjavës kanë qenë të gjitha të rezervuara.